talentin më të ri, i cili në fakt më sa duket e ka nisur me një nga le të themi vargjet më të vështirë, pra nuk e di veprën më poetët kolos të letërsisë shqipe. Nicole, dua të di fillimisht, kush të foli për Gjergj Fishtën? Dhe më pas si e mësove? Unë mësova lahutën e Malësisë, sepse babi im ishte i dhanën shumë pas Gjergj Fishtës. Dhe atë shumë i dhanën sa çdo herë që hipte në makinë, vente reshatar banën duke recituar lahutën e Malësisë. Dhe unë, kur isha në makinë me babin, mu fiksat dhe fillova ta mësoja, sepse desha t'je bëja një surprizë. Edhe e kujton ditën e surprizës? Si e bërë surprizën ti? Ja bërë surprizën, thash, tua të them diçka, edhe i thash poezinë, ajo habit shumë dhe me falenderoj. Sa di, do më thënë, nga vargjet e Fishtës, sa ke mësuar deri më tani? Mbi 3.000 vargje. Mbi 3.000 vargje. I kujton të gjitha? Tashi, unë mund t'a lexoj një poezi, mas një muaj ajo harrohet, por ama sa t'i hedh një sy, kujton. E kujton më njëherë. Një gjë të veçantë që dua të ndalësh pak është se ti ke lindur një ditë pas ditëlindjes së Gjergj Fishtës. Ma thuaj pak këtë veçantë? Unë kam lindur me 24 tetor dhe atë Gjergj Fishtë me 23 tetor. Mendon që është një koincidencë e bukur kjo? Mendoj. Mendon. Tani unë nuk dua, patjetër dua të flasë më shumë për poezinë, por duke qenë se jeni tre njerëz që keni kaq shumë dashuri për poezinë, unë dua edhe t'ju dëgjoj teksa recitoni. Dua ta nis me ty, meqense je më i vogël edhe në fakt nuk dua të vendos më në pritje. Çfarë do na recitosh? Unë do recitoj një poezi nga Gjergj Fishta, gjuha shqipe. Do të çesh në këmbë? Po. Okej, ja. Okej. Jemi gati? Nicole, kur të duash mund të fillosh. Por si kanë nga zokut verës, që valzën blerim të prillit. Por si ambli fladi verës, që lëmon gjitë të trëndofilit. Por si vala brejku tetit, por si gjamar fez gjetare. Por si ushtima një tërmeti, një ashton shgjua jonë shqiptare. Ah, për ambel fjala saj, por si gjumi një kërthim, por si drita plotus daj, por si gazi pa më shkrin. Edhe njëhet t'i kumbue, por si fleta kerubimit, ka i bjen qeve t'u flëtrue, më zjartët valët ta mshimit. Pra malkunja i birë shqiptari, që këtë gjumë të përëndis, trashigim që na i laj pari, trashigim si ale na i fmis. Edhe ati ju thaft pëgoja, që përbuzë këtë gjuhë hinore. Pse në gjutuj, kur sash nevoja, flet, edhe vetën lënë pasdore. Në gjuhë shqipe në në tona, që prej djepit në kanë thanun, që ashtë një zot që dhe të dona, aj që jetën në ka dhanë. Edhe shqip në thanë se zoti, por shqiptarë shqipni në fali, se sa të endët sti në moti, do të akzojmë këtë djallë pas djallë. Bravo, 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 bravo. Ja zakonqëm, edhe me interpretimin që unë nuk kam fjallë, sinqerisht edhe e shumë i vogël, edhe arin të kuptoj edhe qëfar thotë, të falenderoj shumë për këtë interpretimë.